rrëfimin e lirisë, siç është quajtur ky rrëfim i batalionit atlantiku, me ish luftëtar të batalionit atlantiku nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u bashkua me këto nënat e viktimave, nënat e atyre që kanë humbur gjatë luftës dhe eshtrat e tyre nuk dihen. Sot po vendosin kurora me lule edhe po bëjnë një ceremoni në përkujtim të tyre. Në këtë ceremoni merr pjesë edhe batalioni atlantiku, i cili po vendos kurora me lule dhe nga një trëndafil në çdo varr nga varret të cilët kujtojnë të humbrit e kësaj lufte. Në këthe së pakut, në këthe këtu pakut. Ne jemi bashkë me vllazit Bitiç. Unë isha dhe në Amerikë. E kom taku familjen Bitiçe. E shumë zërë që me rënë ankët dhe më qunë ankët. Jetan ankët s'po jetaket. Po e kemi zemë në gjonë bashkë me ju të gjithë. Do të vazhdojmë jetën dhe Kosova do të përparë. Kështu që nëse i pajtimi e bo edhe homazhe, po bojnë. Po të jetë në të masë të të japim një argument ose dokumente, dëshmi në libër që kemi, shqipë dhe anglisht të bëgjim në. Falim dhejtë shumë. Pa unë i sport, jena me ju. Falim dhejtë. Thank you.
Lepo është. Ta e dy fëmijët e juaj? Po, bën, mami i tyre. Kanë dhënë 20 ditë përpara. Po, që 20 ditë përpara. Çfarë kujtime? Keni sot? Kujtime me zvet. Më nëzit që shimë, unë e dit shimë. Si e kujton atë momenti kur i rëmbyen në kur... Po, me që shimë. Qfarë më bënë nga i momenti? Kajtë valaj. Qfarë më bënë nga i momenti kur i rëmbyen? I e mërë në tokë. Moment i pa... Shërushim. Shë kam dhe bo? I morën në shpinë, brëma shpinë? Po, në shpinë kanë marë, për shpisi morën. Për shpisi. Edhe në... Po, i morën qashtu qysh dullin. Me qarapa, pa qarapa, pa kundrë, pa hajtë fokjoni, fokqete, e djali kunatit, bekimi, të qaj qatë të qaj. Qështu qaj, shë kam dhe bo? E qëfarë u tha policia, kër i mori? Policia tha, që i kanë durë të zhlynin, tha, nuk i shojmë, që si kanë ta i shojmë, ne u rajtëm të menu që i ata në shpi durë të bardha, si tanë që i përbojmë edhe në aborërgru që është të përbojmë, hajtë. Pa në rajnë, i qëtu, diku i prunë kofomat, pëthojnë njënë qështu, hajtë. Së për kemi isha me bo, s'kish një isha me bo, njësoni ish me i forë se guri, fjalla popullore, thotë. Që kjo është i madhe, që kjo i dyqë. Qëfar moshe kanë pasur? 35-30. Po. Ka qenë të martuar? I madhe po, i dyti jo. I madhe ka lënë fëmijë? Po, një qike kalon 4 vjeqë. Kur jeni këshu bashkuar me njëri tjetërin, edhe e kaloni atë dhimbjen? Po, se bashkuar po, bërë qatë vërsi. Me nëmrat e tjera? Po, se... po, si të nënët, që të përdo mu bajtua, ma asë. Si të në, shë me bo? Edhe në. Zoti ju ndihmoj. Faleminderit shumë. Trupat sfarë i fagjeturit në të nga t'i kthejnë. Institucionet përnojnë ma shumë. Të dalin para drejtsis, të amarin denimin e mëritun, se ata nuk kanë kursi kërgjë. Branë, pleqkitën, dhonun, kallën, shkatrun, kreqë ka ish e mundshme, për deri sa fëmijën e mbarkun e nanës nuk e kursin, ati fëmijën e mbarkë i thënë i redëndis, se për ati është kala pa e pa botën, pa e pa botën me sy, e ekzekutu nanën bashkë me fëmijën e mbarkë. Muni me paramendu, muni me imaginu, tash nanat e forta përrojnë, pikrish sët, u ba bashkimi i pjesën të trupit, 5 familjarë këtë martirë, që dhe me thonë bananat, tesh me prit, dhe me thonë këtu, trupat jënë këthy, po nuk jënë prit. Këtu është një pjesë trupit. Falem dirit, më të shumë për shpjegimin, me gjithat kemi emocione dhe më rëzitëm shumë, edhe ma shumë, se që të tonë ditën kemi shumë në përvalrizat të të rënëve, të dëshmurëve, po një që të garantoj, krejt ushtarë të batalionit, po krejt ushtria e Kosovës, ushtria shqiptare, populli është me ishë. Falenderit shumë për vizitën, falenderit për mbështetjen. E kemi bërgjë. Kanë edhe tjerë bërgjë, po bërgjë nuk e lajë. Varët prej dërgjeqës personit që shjeni. Dhe më tonë dërgjeqës për të juve, ju ka sjellë të dhe. Edhe në keni ndihmu, edhe pra bërgjënit në. Unë e shpeshere kam thonë me pos mundësi, ta kishëm përpjestunën gjithë që të humbje që i kemi me që unë nga njona për shtepi. Jo dikur shpes e dikur shes. Ashtu të dhe në kemi dhe shemë, për zune, tre marsh të shpes, edhe kishëm, edhe vlerat, ja kishëm ditë ma shumë lirës, edhe... Ashtu të një vetëm djallin dhe në srejnë. Prapë për që 20 vite është e në angë të në pëjtje, gjithoshen ajer, unë imi marrë në manë. Një... Pa kësë një sundje shumë e letë fëmijë një kapë, qështë
këton ditët për një ditë, edhe nëna 20 vjetë me me, me jetu nëngë, pritje, tash, duin me ne, hapin plag, kthejnë mbetje motore. Dhe nga nënat jemi në batalioni atë lanë. Gjitha nënat, gjithë familjarët, që ka gjithë atë forcë, që na ka pas mendjen të nënat, me në ndihmu, sa do pak, me në zbut dhembjen, se t'ju them të vërtetën, këta qmim nuk kanë. Gjithë të randë, këta qmim nuk kanë. Po, t'u falenderu për krahjen e juj, më bështetjen e juj, na po mahëm të forta, edhe falenderojmë shumë përveç Zotit Ramiz Kukaj, edhe gjithë ata tjerë të cilët vullnet mirë që ishin, u ju bashkan gjithën asaj mbramje, dhe erdhen e na japën atë ndim, atë dhurat nanavt, se nanave shumë zërë është në ju qëtësu zemën në shpirë. Veç këta si kur t'jenë gjallë, këta qëtësoj. Nana ma ardhe me nejnë, ka shi dy tjenëve. Jënë shumë, po ende tu duke pritur për zbardhjen e fatit me të dashurve tanë. Një numër i konsideru shumë u këthy, mirë po kam betë edhe 1600 ende të pak këthy. Presim nga kjo prokurëri të bënë denimin e, dhe t'i thretë gjithë ata kriminel të cilët bënë krime, e bënë gjithë gjë shka patin të mundur pra, me ba. Na kërkojmë nga ta të shpejtojnë këtë kalzim penal që e dorëzum, jo të ngecët kë ende me vite tëra, sikur që jemi duke pritur që 20 vite, mos presim ma se veç familjarët ka njësë me u lodhë. Pëdojmë na vetë sa jemi të kemi pranë dhe fatin e numrit të tjerë që janë të pagjetur, edhe kriminel dalin para drejtësisë, ta marrin dënimin e merituar. Çka kemi pas, numri është shumë i madh i të akuzuarve që kërkojmë. Sidomos Gjakova ka akuzë të madhe ndaj popullatës, ndaj jo shqiptare, se bashkë sërbë të cilët kanë banuar në Gjakova, ata kanë bërë krime më shumë. Në populatën shqiptarë të pafajshme. Bale, po. Se liria të falduje. Isajës të kërëshitës, familjës, të tjuve, gjithë ato sëtë po primojnë të tjë. Bale, po. A kena i porosin për ne, që vim brejnë Amerikës. Ta shumë po prezentojnë, ako dhe një qërkezë, Kështu që e bashkoj të rinë që shiri, ka të tjerve, ka të tajnë, ka një medal të janë, të duomi. Lufta, nuk e cërë ka një, po viktima, po për Kosovën, na, dhe në thonë dikur du të një ndje, në kimi pas fatin një ndonë, po isha Allah firmar ma mirë Kosova, se që është të firmu, se ne kimi pritë ma mirë më por, dhe isha Allah bëhet ma mirë. Për juve, me nga përkra realisht të me nga gjithë trupat tonë edhe Kosova me isë ma për para se me qëvrin që i kemi na e kemi begisit da e shtu që një shtu dhe qëvrin me jetë ma për para një dratë simbolike që e zaten qytetin e Gjakovit është për ju dhe shumë për ju dratë Muzeje Postal, edhe është kamarë në zërtarisë. Jeshtë në dërru me. A tjetë në tjetë dhe. Fjallë për kalëzime penale. Për gjitha dokumentat janë edhe që janë frida, fuqit për të komptar, rëfimet e familjarëve. Uniformat për gjokra. Po.
Gjashtë mashkuj, në familjen time, djali Albin, djali motrës Artani edhe tre fëmijë që ishim strehu, kishë më strehu, se kamini eles kishe kumi ikë. Gjetur rëmbyn, për vitëm të tëra im vajten peng edhe trupa si vlazët bityqit, edhe unë në shpesaj shumë, si nënë që një ditë edhe avionit të të kthehet nga Javarrës. Se kanë vendin në Serbinë. Kjo është dhimbja jonë, për një kërshisht që është të kënarja jonë. Ju jeni nona tona e na jeni dhjem tjivit. Do të rëptojmë bashkë për me gjithat mija të rëpësia. Në lindjet, në tarnën, Zotë ju ndimohë, Zotë i plekosë të shumë. Falem dhe. Në këti, dalin më para kishës, kësë milion shkije të që ata kriminele. Shvojmë më arrestojnë. Valoj e zërë kemi. Unë veqim nga vëjtove. Ne për që shkrijem deri në ashtë punë, dhe në shkrijem ma të bufin, se kërë se kemi problem, valla. Nuk e kemi problem, se në shkrijem o. Dikush në vaj preken, ju, parimënarë shpi Zotit, e keni lonë Amerikën, e keni lonë edhe fmi, dhe këtë pasën isha keni, e një ardhën kushora ku keni luftu. Edhe juve Zotit, mos ju për njërësën, edhe ata që e në vrë. Që t'i majmë ata kriminellet accountable për atë damin që i kanë ba, krime që i kanë ba, vrasje që i kanë ba, gjithë. Aq mune me përmëtu që kem me organizu e me punu bërt me fokë në këtë dhejtë për gjithë Kosovë. Thank you.
Ishte ky një nga momentet e ceremonisë së zhvilluar sot këtu në Gjakov nga organizata joqeveritare Thirrja e Nënave. Një organizata Thirrja e Nënave njihet nga komuniteti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga ajo mbrëmje madhështore që u zhvillua një muaj përpara, një muaj në New York, nga veprimtari i njohur kontribuesi i madh Ramiz Kukaj. Nga Gjakova për televizionin e shqiptarëve të Amerikës, Alp TV USA, Bekir Sina.